Pasojë e detyrimit të fund nëntor të 2019-s janë ende të freskëta në Durrës, megjithëse kanë kaluar rreth 15 muaj nga kjo ngjarje. Në lagje nr. 17 të qytetit, me vendim të Këshillit Bashkiak, janë shembur pallatet e dëmtuar që në muajin shtator. Në afërsi të tyre gjendeshin edhe këto banesa private. Banorët tregojnë se që nga muaji shtator Bashkia e Durrësit i ka thonë të largohen nga shtëpitë. Donse kanë kaluar 6 muaj, ata tregojnë se nuk kanë marrë asnjë bonus qiraje për mungesë fondesh. Banoj tukë kjo shtëpi, na kanë nxjerrë nga shtëpia ty me një datë një muaj shtator. As bonus, as i gjot deri tash. Llogaritë shkojmë ke bashkia, as për shtëpi thot, as i gjot. Shtëpia pse ju është dëmtuar? Plus nga tërmeti, plus edhe në nxorë dhe arbi brau, në nxorë për jashtë do shemën, na ka thënë. Do shemën shtëpia, do ju komisioni me bonus, as i gjot deri tash. Shkojmë ke kryetaria thot, s'kena fronte, nuk kena, s'kena som dhe Këshill Bashkiak. Dy familjet e banesave që fillimisht u dëmtuan nga tërmeti dhe më pas nga shembja e pallateve kërkojnë vëmendjen e autoritetit vendor pasi janë zhytur në borxhe, po na nxjerrin nga shtëpia pasi nuk ka mundësi të paguajë qiranë. Shprehet ky krye familjar, i cili është i detyruar që edhe bukën e gojës ta marrë verësia. Unë jam vetë i shtatë. Me ku jeton? Me qira. Gruaja u do lekët, ka pas ty dhe më ia dhon lekët e qiras, nuk i kam dhënë se. Nuk e keni paguar qiranë? Nuk e kam paguar, kam 2 muaj pa dhënë qiranë plus dritat tutin. Pa ia dhënë. Buk marrë vërësi këtu, të gjoni, marrë vërësi, kam 200.000 lek borë, vetëm buk thatë, të i marrë për kalemojtë. E asë një se zome ditë për ne. Pra ju kërkoni bonus nga? Bonus edhe për punë e shpisë që të bëjmë, dhe të shi. Asë i gjotë dhe të shi, i shfarë. Ndërkaq, familja tjetër nuk është larguar nga shtëpia, me gjithë se banesa është e dëmtuar rëndë. Pra ju ka bashkia që t'i lini shtëpi? Po, po. Trajtoni me bonus që rejë? Jo. Po pëta? S'na kan thënë, na kan marrë emrat. Edhe si... Deri tani s'keni marrë për e? Jo. Po ku jetoni? Ja, këtu jetoj, me i dhomë. Na prishën dhe tërmeti nashu, edhe këto nga palatet, ma keqë, me i dhomë për e. Me gjithë se është dëmtuar shpia, ju vazhdoni të jetoni këtu? Jetoj. Bashkë me fëmijë? Po dhe me fëmijë vegjët. Të bashkëprisa, këto dy familje mbeta në pritje të bonusit të qiras dhe zgjidhjes së munguar nga Bashkia e Durrësit, e cila deri tani i kalon në mëshirë të fatit këta banorë.